Ja, Respekt. Was sind wir immer Tankschab, Bus und Tankschab? Pardon, Wir mas sind vem mal tu. mais que tem Tankschab, Zeman. Foi essa O canção que Ilim, subia o da churinha. Itaim. Foi que subia Oh, da deixa eu churinha. partir. Quando ficamos Eu subi espertos, na ficamos churinha. mirros. Pega o Eu bilhete, subi mãe, até que a só... gente joga tudo. Oh, daí tinha que admirar o fute-moço, é que eu ri para não apertar a cita, tratando. Oh, Mário, daí que eu já nem disse a ter lá, tu. Respeita O essa mai bëj një dorë njeri. parti Maria dhe Claudia është e imja, zemra ime. Unë dhe marë për jetë dhe zemra se për nesë. E kam se Enea, shpirë dhe shumë për... e gjion Enea, gjitha burë. Se që kam si ka një alkoli o dërga gjitha qumë punëtore? Shumë, e pas më tregove qa pa a bukë. Bune, buni, kështu, në prisë si gjënë, spes, ku, me mish. Unë e nga ca makarona. Që që bëne, zemë? Po të shpe që bëne? Si? I qa si gjënë, nërë shpi, i të unë, nuk. Pëse se jo që fëtyrë në fare? Zemë? Mirë të ndrejtë o bona se kërë. Për i qa thë marri u si? A leot me fol pa dorashka? O marri u si? Qa e kërë? Se janë ja me... A zemë? Për në zirëm i përë në shpirë dhe në zëtë qohë veshët. O, për zemë? Vardi për qaj. Sa o shpije, besi që si u lotë. Ti puhë në të lotë të tuja. Se po më shajnë gjithë njerëzit. Po më shajnë njerëzit. Në kjo ti ime. O jetë a ime, o drita a ime. Të kam shpije. Se pinja dhe cigarën më të... E po e pi cigarën, që të besh? A mërë vesh ti moj. Bruna, të përshëndes. Që të pile ti. A o të kësha përshurin të... Ato shpirë. Ardi ma vetën. Ime, që mëni për darkë të isë më? E për të dhe për te këmë në darkën. Po, në darkën. Për te e për këptatë. Ty të bëftë mirë. Ty të bëftë mirë. Bona seks. Mariu si pas ka bu seks. A, pika ty, Allah, sot kjo. Ardi, të regoj këture tani se... Qa ndihem për mua, hajde gjithë plasin nga i nati tani. Unë për të ndihë diska, është vajzë e mirë, është vajzë e sjashme, është vajzë super seksi, o vajzë nuk e di që të i ka gjithat mirat. Për mua është vajzë yllë. Përshëndet e pak brun, do përshëndet, gjo kam një shoqe, është police, është në Shqipëri, është gotë super, edhe ka shumë mundësira, ka mundësit e të të ndimoj me ndo një gjë, ma përshëndet pak brunën police. Bruna, policet përshëndes, respekt nga unë Ardi, pra Bruna, policet përshëndes, vaj. Ardi, fol pa dorashka të këtë Marjusi. O, buza ime, bjeba të qabje pak buzët. Po, suajt më pusi qik mua Ardi, pusi dhe pak Bruna, mua, unë e pusa. Ha. Dhe unë pusa me amë në ekranit. Mua, dhe unë të pusi. Oh, Romin, hello. Puta ty ore, jo Brunën, se s'jam lesbike unë. Mu më bëmë puthe. Po pra, e po ta dish. O do, desën si për tjo, sot i ma. Dhe kësha unë për aromën tënde. Fëllë më shumë, thoto. A të të thua shklauzës ty ato që se sot, thot, Ola. Qa kesë në për mua sot? O, ardi ti po donë ti të ndajemi tani, se s'po të arritë kuptoj unë. Po zemë, unë të du lidhe serioze, pita Erion Selmani po dush, Erion Selmani dhe jetë shkesi. Bruna policia të përshëndes vlaj, a, Bruna është peshkulli, jore është mashkullore. A, nejse. Erion Selmani dhe jetë shkesi. Po folle këshu për zotin, kemi për të prishu mardali, ta di. Po zemë, zemë, për të për të. Unë du formën të unë kësha buzën, të unë kësha gushën, të unë kësha cyrin. Shiko që thonë njerëzit.
Se më shanë. Baja një një randë, janë si ka pakanë zeli. Arja nuk është vajzë për ty. Arja në. Që të pi Arja në? Arja në për Silmani, sot nuk është vajzë për ty Ardo. Ardo shkise i me kjo. I këfut Arja në foto, se zeber vokin. Ka të zeber vokin. Ardo shkise i me kjo, ka shkojt. A shumë që një mjë kjojë, se berë vë këti. Ka mboj videoklip në këte onë? Fute pak. A gjënë? O të mëra? Kare mëj? Iku Klaudia. Klaudia? Pëse i ke ka qeme, pa më thonë natën? O janë se në manën, lidhë të janë janë. O Arjan, e janë të njërë, ku jem e lële? Pa ku jem e zemrë vlajt, ku jem? Ja, shpi, ja.